E përmendur një histori që është në fund të mesjetës, Libofsha vijon të mbetet e njohur edhe sot jo vetëm për historinë, por edhe njerëzit e shquar që kanë nxjerrë dhe monumentet e shumta të kulturës. Nga pikpamja etnografike, ajo shtrihet në muzeqen e madhe, përgjatë anës së djathtë të lumit Seman, që në gjuhën e popullit njihet si dheu i butë. Dikur në këtë zonë, përgjatë shpateve perëndimore të kodrave të Ardenicës, kalonte një nga degët jugore të rrugës Egnatia. Pikërisht këtu, në verilindje të Libofshës në fshatin Vanaj, ngrihet në mes të qiparisave të shumtë kisha e Shën Nikolës, e cila të ofron nga larg një pamje mbreslënëse. Ndërkohë që të dhënat e para për këto objekt kulti na jep në vitin 1868 Mitropoliti Beratit Aleksudhi, i cili midis të tjerave thekson se enoria e Vanajt dhe Daullasit përbëhej nga fshatrat Vanaj, Gogolan, Rungaj, Bitaj dhe Daullas, me 54 familje ortodokse, që rritet i kryeni në kisha dhe Shën Nikolës në Vanaj dhe të Shën Parashjevis në Bitaj. Pikrisht, traditat kristiane të kësaj zone dhe vlerat shpirtërore, historike dhe kulturore të këtij objekti kulti do t'i trajtojmë në emisionin e sotëm të ciklit udhëtim në kishat e hershme të Shqipërisë, ku do t'na shoqërojë prifti famullis Ata Arqile Doko dhe studiuesi Ilirian Gjika. Na ndiqni. Ndodhemi në oborin e kishës së Shën Kollit në Vanaj dhe sapo u takuam me Ata Arqile Dokon, prifti famulltar të kësaj kishe i cili shërben këtu prej shumë vitesh. Mirë se u gjetëm, Ata Arqile. Faleminderit, mirë se erdhe dhe juve. Së bashku me Ata Arqilen, sot do të bëjmë një guidë, do ta quajmë, shpirtërore, historike, kulturore, rreth këti objekti kulti, një objekt sa i përgjithshëm për nga forma, arkitektura, historia, trashëgimia kulturore, por aq edhe unik dhe i veçantë për zonën e Libofshës. Paraprakisht, le të bëjmë një prezantim të fshatit Vanaj. Po. Dikur është përdorur me trajtën, në trajtën Vanar. Vanar. Me drejtshkrimin e Shqipes, sot përdoret Vanaj. Meja, Vanaj. Meja. Një nga fshatrat e njësisë administrative Libofsh, e cila prej vitit 2015, në bazë të reformës së re administrative territoriale të Republikës së Shqipërisë, është pjesë e Bashkisë së Fierit. Po. Ndërkaq, nëse do të referohemi historisë dhe traditës, treva e Libofshës bën pjesë në krahinën etnografike të Myzeqes, ndodhet buzë lumit Seman dhe konsiderohet si dheu i butë, si zemra e kësaj krahine etnografike. Dikur kufit e saj kanë qenë më të gjerë, përfshinte dhe zonën e Karavastas dhe fshatrat përreth saj, deri në kufi me Divjakën, përpara viteve 50 ka qenë pjesë administrative e në prefekturës së Lushnjës, në vitet 1956 kur u bë reforma administrative territoriale dhe u krijuan rrethet, u shkëput dhe u bë pjesë e rrethit të Fierit, ashtu si është dhe sot pjesë e Bashkisë së Fierit. Është një zonë që ka dhe tradita të hershme të krishterimit, ka një trashëgimi të pasur në objekte kulti. Kisha e Shën Kollit është e vitit 1777. Ndërko, që në këtë brez, Ata Arqile, të shpateve perëndimore të kodrave të Ardenicës, që e përshkon në drejtimin veri jug, Myzeqen
një pjesë të myzeqes madhe ose myzeqes së lushnjës si quhet pjesa nga lumi Sema në jug dhe dhe në lumin Shkumbin. Shkumbin. Në veri kemi një sër objekte shkulti. Po e nisim me manastirin e Ardenicës. Një manastir mesjetar, kisha e të cilit Shënëmëria është rikonstruktuar ose është rindërtuar mbi themelet e të vjetës në vitin 1723. Pastaj kemi kishën e Shëngjergjit të Libofshës, që ndodhet në Via Ajrore në Mosgaboj, një apo 1.5 kilometra në jug të Shënkollit të... Po. Aq duhet jetë si distancë? Aq, afërsisht. 1.5, 1 kilometr. Dhe duken si dy motra binjake, po t'i shofësh nga largë, pasi ndodhen në brezin kodrinor, në vende dominuese... Shofin njëra tjetërën. Shofin njëra tjetërën, por dhe të shoqëruar me selvi dhe kiparisa, me gjelbërim të përhershëm. Kisha e Shëngjergjit Libofshës është e vitit 1776, ndërtuar një vit. Një vit më para. Pak më tej, në veri përëndim, kemi një kishën e Shën Thanasit në Karavasta. Karavasta. Një vit më vonë, 1778-ën. Dhe kemi dhe dy kishat e manastirit të Kolkonda, si të sot. Kemi kishën Rënoj, që kam betur, gjysma e Shënëmërisë, që është e vitit 1782. Dhe kisha e Shën Kozmajt dhe manastiri që i rindërtuar sot nga me kontribute dhe kishës ortodokse autokefale të Shqipërisë, që është ndërtimi vitit 1814 me urdhër të Alipasht e Pelenës dhe me kontributin e të gjithë klerikve dhe laikve të Beratit dhe të Myzeqes, ashtu si shdel dhe nga dy letrat që pasha i të Pelenas i dërgon në vitet 1813, 1812, 1813, banorve të krishterë të Beratit dhe të Krahinës së Myzeqes. Por kemi dhe disa monumente të munguara sot, si që kisha e vjetër e Shën Evangjelizmojit në Ndërnënës, që është rindërtuar e reja. E bërë e reja. Kisha e vjetër që ka të bëj me, që vjenë qysh nga Mesjeta, e Shën Marinës, po, që njifet tashmë si kulla e Pirkut, ose qytetit mesjetar të Devollit, ose të Pirkut, që ka qenë... Është nërtuar një kishë e vogël atje, tani. Paraklis. Po, paraklis. Kontributi një banori besimtar të zonës. Tamam. Dhe janë dhe dy kishat në këtë brez, kisha e Shën Kollit dhe Shën Premtes në Petov, që nuk ekzistojnë sot. Megjithatë, këtë rezume e bëm për të treguar traditën e vjetër të kësaj zone. Dhe pas këtij prezantimi, propozoj të kalojmë dhe të bëjmë një vizitë në ambientin e jashtëm të. Po, do se po një shtesë kisha Kollit. Po, të shkoj. Një shtesë kisha këtu. Këto kishat janë ngritur të gjitha në kodra, shofin njëra tjetërën. Për shembull, kjo kisha këtu, kisha dhe dy kishës atyra. Ti nuk e përmenda, por tati, është kisha Shën e Dielës, në majtë kodrës, është kisha Shën e Premtes. Në Bitaj? Jo, është këtu në Emer Gorea. Si zonë. Është këtu në kodrë, por e kapte, e mante kjo kishë këtu. Dhe shikoj njëra tjetërën të gjitha këto kishat, dhe se janë ngritur në një kodrë, që shofin njëra tjetërën. Dhe kjo kishë ka patur tre kishëza. Nën varsin e saj. Nën varsin e kësaj kishë këtu, e cila ka qenë Shën Gjoni që është në Bitej, Shën e Premtja që është sot në majtë kodrës këtu, edhe Shën e Djela që është në rrungaj. Që sot duket shumë bukur nga rruga hekurudore. Po, duket nga rruga hekurudore. Një kodër me dy selvi, një vend që e impresionon udhëtarin. Po, saktë. Kur kalon dhe që e nxit fantazinë se çka qen, se çka qen ai vend. E shpjeguat me shumë e gjetët momentin dhe e shpjeguat edhe këtë element. Jo, bëra një shtesë të vogël, jo se ju e dini se jeni historian vetë për këtë punë. Të monumenteve të kësaj zone. Të kësaj zone. Atëre, erdhi momenti të bëjmë një vizitë vizit në kishën ku ju shërbeni. Po.
Si pas studiuesit Piro Thomo, kisha e Shënikollës përbëhet nga naosi, altari dhe ajatet dhe këmbanorja. Me përmasa 11.90 metro gjatësi dhe 5.90 metro gjerësi, naosi një nefësh mbulohet nga tavani rafshët dhe çatia dy ujse me tjegula që ngrihet mbi volumin e ajateve. Kisha është e pajisur me dy hyrje nga anët e jugut dhe perëndimit. Mbi portën hyrëse perëndimore që shërben dhe si narteks, ngrihet një këmbanore prej druri. Karakteristik është për kishat e muzeqes të shekullit të 18 të viteve që janë ndërtuar për gjatë viteve 1700 që kanë pothuajse të njëjtin model. Po. Janë kisha që rrethohen nga hajatet, nga tre anët, nga veriore, perëndimore dhe jugore, kisha që kanë këmbanore në pjesën perëndimore të tyre, janë kisha një ose tre nefshe, të ndërtuar pothuajse me të njëjtën arkitekturë, përmbajnë të njëjtën tipologji, të njëjtën brendi të afreskeve të pasura, dhe këtu kemi një nga një familje piktorësh që janë Çetirët që po, Çetirët. Kanë kontribuar në 14, me përdekorimin e 14 kishave të muzeqes, por që i përkasin shkollës Korçës, sepse mëson profesionin nga zografët, por për këtë do të ndalim më vonë, se ka dhe një legend që studiusi Theofan Popa e mblodhi këtu në dikur në vitet 1950 në ekspeditat studimore të kryera në këtë zonë dhe në krahinë e muzeqes, për studimin e kishave dhe evidentimin e vlerave të tyre artistike edhe historike, si që janë afresket, ikonat dhe mbishkrimet e tyre. E veçanta e kishës Shënkollit është kambanorja, që është dykatëshe, jo shumë e lartë, por që është prej druri. Prej druri. Ruhet një etil në kishën fqinje të Bishqethmit, por që ajo është pak sa më e lartë, ndërsa këtu ndryshon përmasat edhe volumi. Është e njëjta tipologji, por është interesante dhe krijon një ndjesi të tërheqëse për vizitorët, sepse kisha e Shënkollit nuk është vetëm shtëpi e Zotit ku ju shërbeni. Sa vite u bë atarkile? Po kam rreth 30 ca vjet. Domthon mbi 3 dekada që është në vitin 1991 që shërbeni. Që shërben në këtë kishë. Në këtë kishë dhe jeni përkushtuar po kësaj kishe. Kishës. Jo jeni përkushtuar, po do t'ja lëm dhe brezat e ardhshme. Edhe kjo është një pikë që duhet të ndalemi sepse artmëria duhet vijë, jo vetëm në shërbimin ndaj komunitetit, por edhe në ruajtjen e këtyre vlerave. Megjithatë, do të bëni mirë që teleshikuesve të Radio Ngjalljes t'i ofronim edhe një pamje të kishës së bashku me varrezat, sepse një funksion i këtyre kishave të famullive është edhe janë dhe kisha varrezash, ku kryen dhe shërbimet ndaj njerëzve që ndrojnë jetë dhe shkojnë në jetën e përtejme, por që dhe ato sot përbëjnë një mini muze. Jo. Sepse kujdestari ju i kishës më tha pak më parë, dhe është një pikë që duhet të ndalemi dhe ta trajtojmë, që priftrinjë të shquar të këtyre kishave, personalitetet të shquar të kësaj zone, me kontributet në gjitha fushat e jetës, prehen në selvit shekullore të këtyre kishave. Po të kësaj zone të. Kalojmë. Ne kemi tre, do të thënë, kemi rreth 6 priftrinjë që janë të varrosur këtu. Në këtë kishë. Që kanë shërbyrë në këtë komunitet. Që kanë shërbyrë në këtë kishë tu. I kemi, si kemi Papa Kostandinin, Papa Andonin, Aleksi ka shërbyrë tu, Aleks Dogua,
ata lekzdova i mënastirit Ardenicës, por... Ka lindur këtu dhe ka shërbyr atje. Dhe ka shërbyr këtu. Edhe shërbeu një pak kohë këtu, pastaj vajti atje. Do shta ka ardhur koha dhe... Edhe kjo dokumentohet në... Në ato në dhoma tuaj të shërbimeve që duhet të jenë po, ku ju na mirëpritet që parë dhe ku në ruani sendet kishtare, po të gjitha. Mjetet logjistike, po i quaj ka ardhur koha që ndoshta të bëhen dhe mini muze, që të pasqyrohet edhe jeta e këtyre njerëzve. Po, duhet të jetë drejt për drejt me historikun e kishës dhe të komunitetit. Është një vlerë e shtuar që mendoj, është mendimi im subjektiv, por nuk e di a jam i gabuar këtu. Gjithsesi, media po, është edhe një tribun e hedhjes dhe diskutimit të ideve. Po. Si që shikojmë nga muratura e Hayatit, të pjesës perëndimore të Hayatit, duket gurt e shtufit, janë gurt të marrë nga zona, pasi nga kodrat këtu pranë, pasi zona e Myzeqes është e varfër me me gurë dhe duket po, atë arqile që janë përdorur midis gurëve dhe copat tjegulla për të reguluar nivelin. Po janë vënë copat tjegulla. Edhe brezat e drurve për të, për të njëjtin funksion. Hajatet që ndodheshin trante e kishës ishin pajisur me dritare. Po. Kanë shërbyer përgjithsisht hajati perëndimor që është më i gjerë, ka formë drejt këndshi, po, shërbenin dikur edhe si në Mosgaboj, edhe si ambjendet pak zimit. Eshe sakt. E ndeshim Birës... në disa nga kisha të krutjes së sipërme ose të, të karavastas, të shënthanasit karavastas, i ndeshim këto element. Po kështu, nga tregimet e komunitetit vendas, e dëshmitarve të vjetër të kohës, atyre që kanë mbetur gjallë, ata tregojnë se gjatë ceremonive kishtare, në hajate që ndronin familjet, sipas fiseve, sipas familjeve të fshatrave, po, që flinin një natë, ndiqnin ceremonit, dhe i luteshin shenjtorit dhe shenjtorve të tjerë, që t'u jepnin një jetë gjatë, shëndet dhe të realizonin edhe dëshirat edhe qëllimet dhe ambicet e tyre në jetë. Shof që kisha është e mirë mbajtur, gurët e shtufit, kemi gurë gëlqëror, ndoshta të sjell nga zona më të largëta, të cilët i shofim tek pjesa e frontonit të murit lindor të kishës, ku kemi dhe apsidën, apo ajo dhimën, si që kjoni një jun, në ja, gjuhën e kishës. Dhe këtu, në të gjitha këto kisha që përmonda, në kishën e Shënëmërisë Ardenicës, Shënë Gjergjit Libofshës, të Shënkollit tuaj në Vanaj, të Shëtanasit në Karavastas, dy kishat e Manastirit Kolkondasit, Kolkondasit, Shënëmërisë dhe të Shën Kozmajit, po, por dhe kisha të zonës Myzeqes të Krutjes, në Krutje të Sipërme, në Shën Todër të Kadipashajt, po, në Bishqethëm, në Toshkës, kemi pak a shumë të njëjtën model, tipologji. Dhe duhet këtë qenë e njëjta atelje ose e njëjta dorë ndërtimi. Shikohet tek apsida 7 faqe, e cila është punuar me gurë të latuar, të skuadruar, e cila në pjesën e sipërme ka imitimin e harqeve ose të nikeve, të cilat janë ndërtuar me tullë të kuqe, dhe ku kemi në dy ngjyra, ngrin dhe ngjyrën përgjithsisht të bardhë të gurëve, gëlqëror dhe të kuqen e tullave. Në kishat e tjera, atë arkile, pjesa e kornizës, që rrethon, që kufizon niket, dhe që ku mbështetet çatia, është ndërtuar në formën e, tullat janë vendosur në formën e dhëmve të sharrës. Ndërsa këtu në kishën, ku ju shërbeni, kemi një, atë që e quajtën pak më parë uniken ose originalen, kemi pjesë të
kornizave të sipërme të arkitrave të ndërtesave antike, të cilët janë marrë nga Apollonia dhe janë prej E pa këtë desosja dhe unë ti, profesor. Mermeri dhe guri gëlqëror. Se kemi disa gur, për interesantë, si e tjë në sipërme të frontonit. Këtia. Mi po, si stoni ju, profesor, kanë artë nga Apollonia. Në të gjitha kishat e mëzeqesa, në të gjitha kishat e mëzeqesa, kemi element të tilë. Edhe është gjë interesant, kanë ardhë shumë materiale që nga... Në të gjitha kishat. Në të gjitha kishat. Dhe pse, pse mos të themi dhe këtu, sepse kemi thëmë dhe në dokumentarë të tjera të ciklit udhim në kishat e hershme të Shqipërisë, po. Që kisha ortodokse, si institucion, si shtëpi e Zotit, i ka ruajtur të gjitha këto vlera arkitektonike. Për shembull tek dritarja e apsidës kemi një kapitel jonik që ka imitimin e brirëve të dashit rumbullak dhe rozetën që është simbol i jetës, i lules ose në të gjitha kishat janë këto. Dhe dy elemente të tjerë pastaj të skulpturës arkitektonike, të skulpturës në relief që janë nga dy ndërtesa që mund të kenë qenë ndërtesa publike nga Apollonia, ndoshta dhe tempuj pagan. Është interesant se kemi edhe një gurë që ka ardhur aty në forum kryqi. Që ruhet në pjesën e poshtme. Pjesë e që e cili kemi gjetur në dhe këtë gurin këtu, është në forum kryqi këtu. Ishe vend diçka këtu, po bëva këtë tjetë ai kryqi Krishtit me Krishtin. Mund të ketë qenë. Ka qenë pjesë e dekoracionit të vjetër të kishës. E pra për këtë doja një diçka. Mendoj si profesor, siç e përmend më pak, siç e përmend më pak më parë, më them këtë gjë që ai ishte përdorur në muraturën e vjetër të kishës dhe pas një rikonstruktimi ose rindërtimi të mundshëm është hequr pasi ka qenë i papërshtatshëm ose i dëmtuar dhe është lënë aty për të dëshmuar pikërisht këtë që po. Këtë sapo tham. Por kjo është interesante këto gjethet e akantit dhe edhe skulptura, por ajo që më bën dyshoj nuk e kisha parë nga afër. Të dyja këto pjesë, ajo është duket si mermer, paktën nga larg. Interesantish. Mermer, por nuk besoj se duhet jetë antike. Kam frikë se këtu duhet këtë ekzistuar një kishë tjetër paleokristiane. Ajo është vendos, ajo duhet kështë në drejtimi vertikal, sepse atje kemi një kryq të dy fisht, pjesa tjetër e së cilës është vendosur në pjesën e sipërmet frontonit. Dhe në kjo fëse do t'i bëjmë një rindërtim në studio, shofim që kemi një kryq të dy fisht, gjethet e ankanthit kanë qenë pjesë dekoracionit të bazilikave paleokristiane dhe mendoj se duhet janë pjesë mermeri, që është karakteristike dekoracionit kishave paleokristianit, shekuj e 4-6. Pra, ato dy element duhet jenë marë ose nga ndërtim i vjetër paleokristian, po. Që dëshmon traditën e kësaj zone këtu afër, ose mund jenë marë dhe nga një kish e asaj periude nga Apollonia, bashkarisht me elementet e tjere. Po më tepër jam i mendimit që duhet këtë ekzistuar në këtë vend një prania e tyre, është një piknisje, një ndicje për të hedhur një hipotezë të tillë që tregon traditën e vjetër kristiane të kësaj zone. Kisha Shën Nikolës dalohet edhe pra fresket e saj, ku Naosi ish pajisur në gjitha apsirën e ti me tre breza pikturash. Në brezin e partë të pikturës murale, janë vendosur një sër shenjtorësh me trajtat e tyre të plota, si Shën Kostandini dhe Shën Helena, apo figurat të tjera si Shën Zosimaj, Shën Ion Vladimiri, Shën Nikollimi Beratit e të tjerë. Më pas, afresket vijojnë me portretet të shenjtorëve të ndryshëm brenda disa medaljonëve të rumbullakët. Kurse në tematikat e brezit të tretë, ndeshim skenat të ndryshme nga dhjata e vjetër. Ndërkohë edhe muret e jashtme të kishës janë dekoruar me kompozime të ndryshme. Në portën me hark të Naosit janë pikturuar nga të dy anët Shën Maria dhe Zoti Krisht. Kurse si për tyre paraqitet shenjtori mbrojtës i kishës Shën Nikola, i ulur në fron me veshje ceremoniale kishtare. Pjesën tjetër e zëna fresket me skena nga ardhja e dytë, apo gjyqi fundit, ku ndeshim mëkatarët, shpirtrat e brengosur, torturat e përjetshme e të tjera.
Për autorsin e këtyra freskeve, dëshmojnë bishkrime që ruhen mjaft mirë mbi portat e kishës. U pikturua ky tempull me dorën e Gjergjit dhe të Janit, vëllezërve nga qyteti Grabovës, 1795, dhjetor 15, lexojmë në njërin prej tyre që ndodhet mbi suvan e portës perëndimore. Ndodhemi në salën qëndrore të kishës, në naos, i cili është përbëhet nga një hapsir, një nefsh quhet. Ku kemi ikonostasin, ikonostasi ishte i ri. Po, është i grabitur dhe kemi bërë një tri tani. Që ndanë nga këthina e nga pjesa e altarit, ku ju altarit. Kleri i kryenit ceremonit, dhe kemi dhe dekorimin e brëndshëm me punim e druri, por me tavanin e rrafshët, me të zbukuruar me ornamente dhe motive geometrike dhe bimore, floreale, dhe kemi këtë krye vepër që janë afreskët. Është interesant zona e Libofshës, sepse në zonë e Libofshës dhe në Bashkin e Fierit, si njësia më e madhe administrative territoriale, kemi vetëm shkollën e Korçës që ka punuar, ku kemi familjen Zografi, biles këtu në ajo që përmenda pak më parë, këtu në Vanaj, në vitet 1150, një emër i madh i nderuar Josif, i studimit të mbishkrimeve, afreskeve, ikonave dhe kishave të Shqipërisë, Theofan Popa, e gjeti të gjallë legjendën e mbledhur nga burrat të vjetër të fshatit tuaj, ku thuhej, pra i tregonin burrat e vjetër, se në kishën e Vanajt kishin punuar vëllezrit Çetiri nga Grabova, Grabova e Gramshit, dhe se ata kishin qenë nxënës të vëllezërve Zografi dhe artin e pikturimit e kishin mësuar në kishën e Libofshës, që ishte pikturuar nga vëllezrit Zografi. Këtë Theofan Popa e gjeti të gjallë si legjend, si burim popullor, ndërsa e vërtetoj me studimet të cilat ai u botuan pas vdekjes së ti, shumë vite pas vdekjes ti, në vitin 1998, Akademia e Shkencave, nxori botoi librin bishkrime të kishave në Shqipëri, një libër voluminoz, dhe nga studimi i bishkrimeve, kisha e Libofshës është pikturuar nga Kostandin dhe Tërpo Zografi, themelusit e shkollës Korçës, në vitin 1782. Atje mësuan, si pas legjendës Çetirit, dhe tek mbishkrimi në pjesën e brëndshme të portës jugore të kishës, që sot nuk përdoret, se kjo kishë dy porta ka, portën jugore dhe ju përdorni portën perëndimore. Kemi patur edhe në lindje portën, para disa vitesh. Ka qenë dhe një portë tjetër. Dhe kemi mbishkrimin biharkun e portës që tregon që kjo kishë është pikturuar nga Gjergji dhe Joan Çetiri. Dhe më lejoni që të lexoj në ligjërat të drejtë përkthimin e Theofan Popës rreth atij mbishkrimi dhe thotë: u ndërtua nga themeli ky tempulli i Shënkollit në vitin 1777. Pra jep edhe datën e ndërtimit të kishës në 1777. Pastaj u piktura në 1795, pra 1777, bëjmë një llogaritje të thjesht matematikore, dhe pas 8 vitesh, pas ndërtimit të kishës,
u dekorua me afreskët ose pikturat murale. Në dhjetor 16, pra 16 dhjetor 1795, në kohën e gjithhirshmit të mitropolitit të Beratit, Zotit Joasaf, prej fshatit Bubulim, në kohën kur ishte famulltar Papa Dimitri i Ristanit. Pra Papa Dimitri i Biri i Ristanit ka qenë famulltar i kësaj kishe në atë periudhë. Nasi, Petroja, Bikyrsi Naun Juka, ish kolegu juaj, po them, gjeni Bikyrës dhe punojnë si kishës, me shpenzimet e vendasve. Mundimi dhe piktura është e Gjergjit dhe Janit Vëlezrit nga fshati Grabov. Këtu e kanë quajtur nga fshati Grabov, se në bishkrimet të tjera ata e theksojnë qyteti Grabov. Dhe janë bishkrime që dëshmojnë në mënyrë të drejtë për drejtë, në mënyrë autentike, jo vetëm mjeshtrinë e piktorve Grabovar, por edhe kontributet e banorve të zonës, që ka qenë një tradit shumë e spikatur, nga e cila na ka erdhën këto tempuj dhe këto vlera historike. Por ajo që është interesante me qëtirët që duhet të ndalem, është që vërtet janë përfaqësues të shkollës Korçës, por sollën një frym të re, një novatorizëm. Një nga studiosit autoritar që është marrë me studimin e artit të tyre, Jorgos Jakumi, thekson se kras karakterit pas Bizantin të traditës kishtare, qetirit ofruan një ikonografi më të lexueshme dhe më të interpretueshme, duke futur element realist të traditës së zakonshme, traditës vendase, jetën shoqërore, pra transmetuan domthon pasqyrën jetën shoqërore, veshjet e zonës, peisazhin, por edhe ideologjinë laike. Dhe po të shofësh brezin e sipërm, vërtet ka skena nga dhjata e re, ose kemi skena nga dhjata e vjetër në afresket e murit perëndimor të kishës, por veshjet që ata futën janë veshjet të mbyzeqesë së periudhës ku të vitit 1895 kur u pikturuan këto afreske. Po kështu, po të shikosh edhe peisazhin ose në këto disa fragmente të afreskeve, vërtet kemi skena që zhvillohen në Jeruzalem, por peisazhi Selvid bë kodrat janë pikërisht është peisazhi i zonës. Por ajo që më bën përshtypje krahas burimeve historike që flasin për njerëz të përkushtuar, klerik dhe laik, për institucionin e kishës, e cila jo vetëm si shtëpi e Zotit, jo vetëm si institucion arsimor, kulturor, bamirës. Famulltarët kanë qenë edhe në punës shumë të rregullt, që duket e korespondenca që kanë pasur me autoritetet në sipas hierarkisë në zvendësinë e Fierit, në mitropolinë Beratit, në administrimin e pasurive të kishës, në deftesa të sakta, në mandate argëtimi, në deftesa bankare, në letra që trajtonin të gjitha problemet dhe shqetësimet që kishte kisha si institucion. Pra, është një tregues korespondenca dhe arkivat e kishës për traditën e mirë funksionimit të kishës si institucion. Por shofë që dhe nga përvoja ime si studius, si historian, si publicist, si gazetar, dhe nga kjo përvoj me emisionin Udhëtimet e Kishat e Shqipërisë, e Hershme të Shqipërisë, shofë që ndeshin kudo njerëz të përkushtuar, siç jeni juat, arhile,
kolegët tuaj që shërbejnë në kishat ortodokse të Shqipërisë. Siç është i nderuari banori këtij fshati, po quhet me gjuhën tradicionale kishari i kësaj kishe, zoti Josif Bardhi. Josif Bardhi, i cili shërben ashtu si ju prej një një kohë të gjatë. Po, prej 17 vite. Pensionist. Pensionist. Dhe si veprimtar i rregullt. Në radhë të parë, do të falenderoj nga zemra për këtë vizitë në kishën tonë të shenjtë Shënkolli. Kjo ishte një kishë me tradita, e ruhet brez pas brezi. Edhe sot e kësaj dite, kjo kishë është mbajtur brenda mundësive edhe tani është arkitekt, do të thënë është i një kulturë e shenjtë, e muzikës, vite të shkuara. Këtu kemi patur vizitor të pa numërt vizitor, plus... Vendas dhe jo vendas. Po, jo vendas, të jashtën, të huaj. Kemi patur italian, kanë ardhur nga Maqedonia, nga Greqia, po. Që kanë ardhur. Edhe unë kam asistuar, do me dhe që i kam shërbyr dhe do t'i shërbej, i sa t'i jemi gjallë kësaj kishe, se e kam për zemër. Edhe me duket që si e në zensi, që po nuk beri detyrat e shpis, nuk i hatë dhe ushqimi. Edhe unë po nuk u plësohat e dëshire nda i kësaj kishe Shënkollit, edhe nuk kam kararë kitashu. Do t'i përkushtohem kësaj kishe me vullnet të madhë. Ashtu si në nënorit fqinje të mizeqes edhe në komunitetin ortodoks të Vanajt, ndeshen besimtar të përkushtuar ndaj fes. Një dukurje tjil shijet qartë e mbishkrimet dhe dedikimet që i bën ikonave të shenjta, duke i porositur ato me shpenzimet e veta, si ato të Ylindës Mari apo të Johan Pagzorit, në të cilat kemi dedikime të shkruara nga klerik dhe laik. Lutje shërbetorve të Perëndis, prift Nikolës dhe të vëllait Konstantinit, shkruhet në dedikimin e njërës prej tyre, asaj të Ylindës Mari. Po kështu, në një sër dokumentash që i përkasin kësaj kishe në gjysmën e dytë të shekullit të kaluar, shihen jo vetëm kontributet dhe durimet e besimtarve, por edhe rregullësia e klerit në administrimin e çështjeve ekonomike dhe mirëmbajtjen e kësaj kishe. Pikërisht për këto vlera arkitektonike dhe artistike, kisha Shën Nikolës është shpallur monument kulture në vitin 1963. Pavarësisht vlerave të shumta gjatë viteve të ateizmit, kjo kishë u kthy në repart ushtarak të ushtrisë shqiptare, duke ndërruar të rësisht destinacionin e saj. Mbetjet e bunkerve dhe vend strehimeve të asaj kohe ekzistojnë edhe sot si dëshmi të veprimeve arbitrare dhe të tërësimit të kësaj faltoreje. Vetëm pas rivendosjes së besimit fetar, kisha ju rikthye funksionit të saj të mëparshëm. E restauruar disa herë në kujdesin e kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë në drejtimin e forlumturisë së tij kryebiskopit Anastas, kjo kishë, kisha e Shën Nikolës, qëndron e hapur në funksion të besimtarve dhe vizitorve të ndryshëm të turizmit historiko-kulturor.